Medreseja Alaudin në prag të festës së Kurban Bajramit ka pranuar një donacion nga Zvicra me karrige dhe tavolina nga kompania Arti Frut. Kjo shkolle mesme me Seli Am në Prishtin dhe me dy paralelet e ndarat të saja në Prizren dhe Gjilan është pajisur me karrige dhe tavolina të reja, të cilat do të shfrytëzohen edhe nga konviktet e ngritura për këtë shkollë dhe fakultetin e studimeve islame. Drejtori medreses Alaudin Fadil Hasani u shpreh falendërues për këtë donacion të nevojshëm për nxënësit e kësaj shkolle. Medreseja është gjithmonë në nevojë për ndihmë dhe donacione të ndryshme. Posaçërisht në këto kohë të fundit, pasi që restorani i shkollës veç është vjetruar shumë dhe inventari i saj është i vjetruar, sigurisht se ky donacion i ardhur nga Arti Frut nëpërmes hoxhës Enes Limani është i dobishëm dhe i arsyeshëm shumë për nevojat e medresesë. Kemi konviktin e djemve këtu në Prishtinë, konviktin e vajzave gjithashtu këtu në Prishtinë dhe konviktin e djemve dhe të vajzave në Prizren, si dhe restoranin e paralelës së ndarë në Gjilan. Dhe në gjitha këto, domthonë varet nga nevoja do të shpërndahen këto karrika, tavolina, domthonë se ato shërbejnë kryesisht për në këto restorane. Në anën tjetër, imami Enes Limani është prejër i lumtur që ky donacion nga Zvicra ka arritur në medresin Alaudin dhe të shfrytëzohet për nevojat e nxënësve. Jam i këtu në prani të drejtorit edhe të gjithë stafit të medreses që këtë donacion me pru prej shtetit të Zvicrës dhe me lejen Allahut Azza wa Xhel, inshallah edhe do të vazhdojmë edhe me donacione tjera. Aktualisht u janë rreth 360 karrike dhe mbi 80 tavolina, të cilat do të shërbejnë për nevojat e veçanta të medreses në Prishtinë, po ashtu edhe të medreseve në Gjilan edhe në Prizren. Andaj, me lejen Allahut Azza wa Xhel, neve kemi marrë këtë iniciativë fillestare, po me të cilën nuk do të ndalomi, edhe të gjithë mergimtarve, kudo që të jenë, i falemdroj për angazhimin e tyre, e veçanarisht bashkëpunëtorët e mi të cilët janë të Arti Frutit e të cilët këtë donacion e kanë dërguar direkt prej Zvicrës. Medreseja Alaudin, ashtu sikur se dhe Fakulteti Studimeve Islame, janë ngritur dhe mirëmbohen nga donacionet e ndryshme të besimtarve, por edhe nga obligimet fetare, sikur se thërja e kurbanve, sadakatul fitri dhe zekati, që kryen nga besimtarët vendor dhe ata nga diaspora.